Dashur dëgjues, ju cilët jeni tonë ndjek përmes FM frekuencës edhe ju cilët 89.8 dhe ju cilët jeni online përmes aplikacionit tonë Prishtina.fm, kuptohet me zë dhe figurë jemi live streaming në kanalin tonë zyrtar në YouTube me Shukin e poshtë dhe në tri platforma të Zëri TV, Iku Art Motion, Kujtesa. Jemi në studio që paralajmërova edhe më herët me një prej ish kolegeve, shoqeve, edhe një prej këngëtarëve e cila në fakt është super super këngëtare, kaq di më thon. Intervistën e parë kena pas qysh moti prej Voice of Albania, më duket me flakaresh aty apo ashtu. Kush më i fortë apo? Kush më i fortë u kon? Deri sa tashmë mas sa vjetë ju mbu, më shumë se 15 vjet garant. Te di kon çfarë është. Po. Jo, 13 vjet. E flasim pak për sa Eurovision e kena kalu e të sanë. Flasim, po flasim ma vete. Po, është albumi i Rrona Nishliu, i cili ka emrin në Mindil. Rrona, mirë se jetë në studion, e dashur. Mirë se gjeta, falinderit për ftesën, para më do po vi me promovu albumin edhe së marë albumin e vete. Kjo, veç të... A e përmende, a? Thashtë që Allah në e bjene albumin me vitë, edhe dizajnë është një mrekullushëm i albumit, unë e këmë pa dizajnën, para se me më promovu albumit, në zyre, a është qaj? Se ka bo berini me... Jo, ajo është albumi parë. Ajo është albumi parë, ajo është albumi parë që e kemi promovu bashkë me ty. Okej, që e pëse? Mindili, ajo është me motive tonat. A, okej, me motive. E ta shumë e dishta me lujt pak, edhe e muajta veç fjallën mindil, edhe e bona format tjetër, po fatkecish nuk e kom me veti, se kom ditë. A, përshet, se dishtë dashtë me po, nejse, s'ka li, diso ki se, gjatë javës, ma e një kopja, dhe një u kaldoj aty nërë. Si ku zve dhe dëgjuzve, që që kjojë. Veç po më vjen shumë keq, se s'ka kur far kuptimi, po. Ma, që mërë, ka kuptim, që s'ka kuptim, flasim na për mbajtjen mrena për mrena. Qa ka mindili dhe mas nejna në ngojmë një kongë, mas bari pjanisim me këta. Që sot shkoj koha me kënë ki bo, edhe po flasim pak me kënë ki punu, bashkëpunu në këtë album. Okej, kjo është albumi i dytë i cili faktikisht i... me cilin i ri orkestroj i sili kanë këtë vjetra, paka shumë, në atë formatin e grupit e mbrojnë Nishliu Kuartet, e cili përbët prej me e Don Ramadanit në piano, Kiril Tufekqevski është në kontrabas, edhe është Nesimi, normal, shpirti i shpirtit së grupit. Në bateri. Edhe kjo është albumi 2 që punojmë bashkë, paka shumë e kemi një farë loj zhondri si jazz eksperimental, pra kemi që shumë e eksperimentu me lujt me provoku, paka shumë e kanë këtë vjetra. Disa për shumë arsye i kemi najtë kështu shumë strekt, si do më thonë, me qenë se kanë qenë edhe paga shumë me mesajë porosi prej vetë kompozitorve që në shumë vjetër jënë hala gjallë, edhe ashtu mas një bisede me ta, ata kanë njëni prej tyre ka shprejt dëshiren që ka nga me metë, sidomos teksti edhe via melodike me metë ashtu qysh ka qenë, edhe okej, e kemi majtë ashtu, po me pjesën ndërmuset këngëve, për në me kemi qevë kështu me lujtë. Për që është ideja. Kështu që kjo është albumi i dytë, që bëhet në atë variantë, edhe me qenë se me të pare një kisha vish nën këngë, të të përpunume edhe një originale, dyqysh më duke që një listë që e këmë shumë gjatë në Word dokument, me këngë të vjetra që për qenë shumë, sa shku, veç të të nuk bënë shumë pak, po duhe dhe një, po duhe dhe një album tjetër, edhe i kemi bëhë 10 këngë, që jam pjesë e këti albumi, edhe vim për rajonëve të ndryshme, për dalim për albumit parë që kemi pas veç këngë të vjetra Shqip, kë i ka edhe dy këngë tjera, njona është e kulturës rome, edhe tjetra është e këngë balkanike, turko-greke, po e ka bo shumë të famshme Esma Regjepova. Se na zakonisht me ndoj, thujem që ajo e ka promovu, pa dyshim e ka promovu muzikën rome, sepse ajo ka qenë misioni vetë po, mirë po ajo ka knu edhe këngë të etniteteve tjera të Balkanit, po mënyra që shi ka siel ka qenë shumë e veçantë dhe mandi i ka rikthy, i ka bo të famshme, i ka shti në trend e tjere tjere. Edhe ideja e sojmë më përnej shumicës muzikës, po thujna që është pak folk, pak silët që a i ritëm, silët ka Balkanit, që... Jënë rritë me dihën cilat janë ato, po. Për ndryshe, tham që e ki bo për promën
në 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 Kinar Mota, ka më pas promo në Tiranë edhe në vende të tjera, kemi bu koncerte fakt, është normal, po kry promovime. Kry promovime, promovime është një. Bën dy promovime. Dy premiera, sa interesant. Sepse premiera është për qytetin e Tiranës dhe pastaj për Shkupin. Jo, e kemi Shkupin shumë afër, Tirana nuk po di, jemi në konsultime sipër, po ka më pas dhe atje një koncert, për arsye se ka publik, ka audiencë, ka njerëz që kanë qejf me e pa me pa më dëgju koncertin e materialin. Edhe kisha pa qif normal dhe në qytetet tjera, jo më në bisedime, po ta shoh se komendu që mëj me kry këtë pjesë deri ka fundi majt, por nuk po bot. Kështu që duhet me pa mandi për shtatore, se mandi rëj kom disa arsye personale që s'mëj me këndue. Po, tani kënojnë tjerë, kënojnë gjinja tani. Kështu, po flasë, kësha preferu në shkop me bojnë që calën e re, teatrin e ri, që bjen sala operës, që teatrin e ri kom prajë. Jo, s'me me dhonë ma shumë info, se dalin info. Unë e potam, kisha preferu që me bëgjë aty, është i vetë mi vend pak sala koncerteve që e reja, ku po bëgjë senet mirë. Nëse së ndërtojt teatri famos në atë anën e shqiptarve, edhe të bëgjë famë shumë. Jena ty pri që sa për që atë teatr. Po po bëgjë, në të këtë e më bëgjë najsë. Heja, është qika djallë, që au prisë. Asë po të regoj të tashë. Hajtë me rëndësi që është diqka. Rëndësi që është diqka. Nese, albumin që është pashën ka qenë i mbështetur të paktën promovimi e albumi. Kush e ka mbështetë financiarisht albumin? Unë kom pas fat që faktikisht kjo album se komplet me incizime që e mbo disa ditore në një studio shumë të mirën në Macedoni, mandej komplet procesi i dokumentimit se kemi gjiru krej që ka kemi incizua. Se video e ka angës pare cila u lancu për paralajmërimin e albumit ka nga mallëngjimi, ajo faktikisht është me këtë videot që është prej gjirimeve të incizimit në studio, mandej që ka pas tjetër orkestrimi, editimi, gjitha këto proceset që nuk shien asnjëherë, po të marrin shumë kohë, shumë se sa një ditë koncert. Normal. Edhe nëse videoklipi, koncerti e tjerë janë mbështetur institucionalisht dhe jam shumë e lumtur për këtë fakt, prej Ministrisë Kulturës, Komunës Prishtinës, prej Culture for Change është një program i Komisionit Evropian për Kulturë, Cultural Heritage Without Borders, edhe Meridiani kanë ndihmu edhe për koncert, dhe më thonë. Okay. Kjo ka qenë arsyeja pse na patë mundësi me ofru këtë farë pune falas për publikun, edhe për me kisha shumë qef, pse jo, sa ma shumë njerëz, edhe njerëz mësë më shpenzu, mësë më shpenzu bugjetin e ty në gjepin e ty në me arë dhe më knaqë me një koncert. Fakte, edhe që ka pas tyra që më bojnë jenë dediku për një, për shatin e fëmive, ha? Po, se me gjithë këtë mbështetje që ka qenë shumë, domosdoshme për neve, edhe mjaftë e mirë se ardhën, se mundu të me qene domosdoshme, po mos me pas atë mbështetje. Jo, e domosdoshme është by default, të gjithëshyrë, se për me bërë një sen, po. Po nese, po arsyeja pse po përpunohet dhe po mbahet gjallë faktikisht muzika e vjetër dhe trashëgimia kulturore, muzikore, shpirtërore, kjo është një prej arsyeve pse është përkrah. Domethënë ky album edhe nuk është album që ka pas si qëllim, domethënë shitjet, nuk është komercial, zhanri është komplet tjetër. Domethënë ka thjesht një mision shumë të saktë dhe institucionet normal kanë kontribu, edhe ty e di që i kemi pas këtë mbështetje, thjesht smisha me najt qetë me shit. Veç me shit këtë album. Edhe mandi është ka qenë ideja e babës ta pse nuk po këqyr me SOS-in. Edhe mandi unë jam antare, unë jam një prej miqve të fëmijëve. Juria. Është një koalicion i shoqatave për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve. Aty ka disa personalitete, por mesin e tyre jam edhe unë. Edhe mandi bisedova me ata që pak a shumë e kanë krejtë rjetin e organizatave të fëmijëve dhe thash kështu. Tash është një ide që albumet që shiten, nëse shiten, do me thonë me ju shku si ndim, si mbështetje SOS fshatrave. Edhe për shumë arsye, do me thonë se ata mas pare bojë një pun fantastike për ata dvezhlit që ka kush kujdesit, vërtaj tjere nuk po du me hy, do me thonë, nuk këtë tregem as me
për fitu për kësaj pjese, po për shumë arsye pra që dihen, edhe mandi ata undohen shumë të knaqen dhe të gëzuar me këtë ide, edhe tham patjetër po flasim gjithë bashkëarish çështë tek te pjesa e CD-ve, domethënë te tavolina ku kanë qenë CD-t, po kanë qenë dy vajza të SOS-it, i falenderoj shumë. Deja dhe ora, nëse zgaboj ora, s'jam shumë e sigurt, po deja po. Deja është ora. Edhe ato dy atë janë marrë me shitjen e albumit, sepse a din se cili është më i qet në atë formë, ata më qet, unë më e qet. Etj. Është një listë e njerëzve që kush ka ka blerë më pas, domethënë si shaj falënderim, mi falënderuam ande. Edhe çfarë, domethënë albumet që janë shit, minimumi ka qenë 5 euro, edhe mandej kish pas njerëz që edhe kanë kontribuar kështu me vetëdijshmë më shumë, kështu që flasim për këtë pjesën komerciale të albumit ku na më gjet, masi që t'ja pendojmë pak minuta këngën Mallëngjimi, apo? Po, okay. Cilën besoj që e kogote Agoni, edhe shojmë edhe me me pamje edhe me Z. Jeni me Drive Time, jeni me Mushukriu në Vockël si çdo ditë prej orës 4 në studio, për momentin jemi together me Rrona Nishliun, edhe flasim, jemi tu këfull për albumin e saj të fundit Mindel. Djekim kongën Mallëngjimi, edhe we'll be right back. Son me ma, këtu jetë më jetë, veç kjo kong. Se anë e këndë, kudo që të kërkoj, ah si ty të dasht unë nuk gjej. Ku janë ato fusha, ku ato ka quba, vajza të bukura, si në vendin tim, kund nuk ka. E pamë dhe dëgjumë të dashur edhe kongën Mallëngjimi me video. Në fakt është pjesë asaj që si më thonë si mini dokumentar që vetëm e bëu në making of, ha, si një me album, me çu pamjet që i ndjekëm. Po, e kemi edhe një plan kështu për me tregu paka shumë edhe procesin, se e kemi bo gjerimet, është edhe një intervjis me së cilin prej antarve, me tregu paka shumë qysh ka qenë ndjenja, për çka janë angazhu e tek e si, se për albumin e dytë ka qenë diqysh shumë ma kolaj se na dhe po njihem ta shumë ma mirë, se soa para 5 vjetve. Po. Edhe normal së cili
Masi i kanë dëgju këto këngë të vjetra, pak a shumë e ka ditë ku... Ku jena, ta tim ku jena, dhe më dhëmë cilja këngë ju ka përshtohat ma shumë, dhe se cili ka marrë ka orkestru ka diqka, dhe ka shku shumë shumë ma mirë, ma ndi jemi taku për prova normal, për me tinglu materialit ta mon që është duhet, po, është dasht me bo prova, mu lidh me një një tjetër në thojmë na, edhe, po, që ajo ka qenë, këshu që mirë, për ndryshe veç ajo pjesa e... Veçaja pjesa e vendimit, atë në cilat kohë më marr, pse më marr selektimi. Po, selektimi, që ajo ka qenë pakës kështu me shumë debate, por kaloi. Ej, Rrona, për ndryshe me ai dunan në Shqipëri këtu aktivitetin, edhe apo është çfarë ndodh me aktivitetin në Shqipëri, ju të shku a me aktivitetet më dosar që ka ftesa normal që paraqitna, po e kom pas si më thon shumë fokus me kry këtë album, sepse sahar që u mersha me diçka tjetër. Dilsha jashtë. Dilsha jashtë rrjedhave edhe kolosekit, po pak a shumë në fund të dhjetorit i kom krye aktivitetet që i kom pas atje, edhe jam fokusu totalisht domethënë për këtë punë. Edhe normal maj ka qenë si synim për me e promovu, edhe ja arritëm me Kino Armat, ka qenë një koncert i lezeqëm që nga ka motivu shumë, edhe mas shumë vjetëve për bjenë në Prishtinë me koncert solistik të grupit, e? E tash për të veti, albumi ka dollë në shqitje dhe ku është të po distribuimin? E, kjo është një punë e cila është në... Proces. Si me thonë, në proces. Po, po. Për arsye se... përveç në koncerte që njerëzit kanë me pas mundësi me marrë kopjën e tyre fizike, tash është shumë e rëndësi që albumi më shpërnda edhe në këto platforma digitale, për arsye se këtë njerëz po kanë qeve në telefon me pas albumin. Edhe kush po merët me CD-në, është ta veç miraklit ose ata njerëz. Është interesant në përmënit sistemin që kanë bo këgjat sofistikume dhe këgjat mirjen, edhe këta djemë të pint kresha me lirikë të sonin edhe me ledhin e tyne. Që një apenal piraterin, dë mund shme përsi të vish me post, edhe posta e deliver s'ku da që je, Kosovi kaush, edhe o kuptot me Amazon edhe me këto Spotify, whatever, me qëka do që dërë me bje. Shushe, po mënej, se di a i kiqa, është interesant nështë ta me folë me ta mi vjetë. Po, kjo është ideje, tash bashkë du të me bisedu me ata, se mënej, i kom i njofë shumë mirë. Exactly, ja po tani që ato. Jena kur e mision të ti bashkë. Po, më më ka duhë një smart way of doing business. Bashkë ideje mirë, më përqenë. Në distribuim ka që a i salë kur dënja që në posta në shpe dhe qao. Po, edhe posta tash po funksionën shumë mirë. Tash jo, po tash është shumë vjetë, ka funksionën ti për mirë. Edhe adresat për gjindë. Ja, kanë njësë mu ditë shka qështë. Jo, e di se jënë disa produkte e kështu kozmetike, për shambull që i bujmë bio, disa qika në për Kosovë, dhe ato me post funksionojnë shumë shumë mirë, kështu që njëti mua betë mu më ndodhë me këta. Për ndryshe për du me të vetë, me këta, nuk je i pej aty në këngëtareve që insistën në mënyrë konsistent dhe pra më shkullë për mja popit komercial, o gjithë dhe si, how surviving, a jetu përnuna i sa në tjetra, you're just focused on your music. Po, unë punoj, normal, jo më në radio televizionin e Kosovës, kom qenë shumë vjetë në radio, 8 vjetë për 2004 dhe në 2012, ma ndikëm kalu në radio. Edhe aty në akon kolegë, oh my god. Ma, ti ki qeni me? Në sezon, po s'ka që i përshtatë shumë në për... Ta shmu kujtu. Për patë platformë, rratë, audientë, nëjëtë. Ok, ta shumë në televizion, edhe aty jam si menagjere për projekte, ma shumë teknologjike, edhe më thonë, atë ka anë atjetër jo programore, edhe është puna jeme për cilën faktikisht jem shkollu, edhe jem aty me muzika, kom thonë, gjithmonë është pasion, është andre jemja, edhe qëka do që ka ndodhë, që ka qenë mrekulli shumë mirë, edhe unë e kom shfrytzu, e kom jetu, e kom jetu dherin maksimum, qëka do që më ka ndodhë, po nuk është që kom planifiku në herë më marë vetëm me muzikë, po që muzika më ka pru shumë senet mira njëtë, shumë dyrje në hapë ka pas ftesa interesant, udhtime, pjesmarje në për emisionet të ndryshme, koncerte, tash ka është një farloj interesimi për promovimin e grupit tonë të muzikës tonë jashtë vendit, se po më duke që edhe këto shoqatat e shqiptarve jashtë,
Jon Tudesh më promovu muzikën e cila pak a shumë i lidh edhe me komunitetin e huaj, e prap duhet më promovu diçka që është pak më kualitative në shtat. Po më është Çajovi që është një twist jazzy ose me që është up to date apo thon. Po, edhe bashkë kemi pas një koncert në Vjenë tepër të mirë, edhe ata organizatorët janë ndarë shumë të kënaqur, kemi diçka edhe në fund fitit. Materiali i fundit. Ajo ka qenë faktikisht shumë interesant se para na i kemi luajtur edhe disa këngë që s'jun ndëgju hiç. Edhe pjesa kryesore ka qenë e albumi me motive tonat. Mm-hmm. Edhe disa i kemi përdorë, domethënë të këtij albumi, edhe poam që u pretën shumë mirë, atë do them shumë mirë, kjo është ndoshta një signal shumë i mirë edhe për koncertin ton që i kemi në Prishtinë. Mandej s'po di kom pas ultime të ndryshme për me këto grupet e fansave të Songu që më thrasin s'pëdi edhe mas sa vjetë u bo për 2012-shit. Kom qenë Madrid me një farë kongresi që kam pas, kom qenë antare juris për prezidin e Kongës të Francës në janar, po kështu që muzika më ka sjell shumë senet mira edhe pa dyshim që duhet me vazhdu, me gjithë mënyrën qysh me vazhdu, por nuk është për ditë shmëria. Nuk është primer, po ma mirë është ta besaj. Se di ndoshta, se sëm kush dëzën, në më thonë për shumë se. Shumë edhe është besaj edhe plus është që mënyra e të shpas industri. Po folje, s'po them të merr fjalë, kish pas industri të muzikës që është super, por nuk ka industri, është një pazar i vërtetë, është merr. Do të vetëm shit shpirtin ton, edhe me po pazarat, në vërtetë ka shumë ki drejtë, mbashëm shtim e kesh kur thojnë industria e muzikës në trojtë shqiptare. Një pazar i madh, më vjen se ti ta bën më lir. Nëse. Snosh. Hey, tashmë a jola chic. Qa po presim? Qka po thu ti e mandi të regoj? Qik po këm qatë. Po, ahaj, ta këshyrim së vëti. Rrona, më shpëmoj ma shumë zemë, nëse s'kena diçka aki, diçka me promovu, diçka me thonë diçka. Jo, shpëtu me të falenderu shumë, edhe ke shumë mirë me arë në emision të ti. Shumë shpejt ta bikopin album. Shumë shpejt ta bikopin album. Shumë shpejt paramendoj. Këto ako me tregu në herë shtonë. Që vi me promovu albumin dhe haroj album të shpia. Erda me promovu albumin, palbum, jo, super. E kena na. Ta shi kongë të besaj i marim edhe i lëshojnë radio nësë është problem. Jo, së është problem. Qëfar problemi, është shumë shumë mirë. Po shumë shpejt e kemi një video tjetër, të një kongës tjetër, domethënë këtij albumi që kemi me promovu. Një arsye për madhë. Back me album, po hajtëm back me album. Edhe para videos, edhe promovojmë album. Shkurt, sa më avru albumin. Edhe lëshu një video në basë. Okej, jo po ta njësi me post. Oh, në zyrë. Bravo, you see, që. Hej, Rrona, ishte kështë në cizë nëmër, thanks. Falimderit shumë. Edhe besoj që të gjuhemi, edhe shimi në tjera. Jo, veç për... Gjithë qysh. Si... Raste shëreti. Po dhe se veç në për albume e me të po. Unë nuk mujta me... Nuk mujta me... Nuk mujta me arë se... Obligime shumë. Sa obligime? Ka një euro. 2.000 euro obligime. A më obligime mi pagu në 2.000 euro? Jo mi marë. Hej, thanks a lot. Edhe dëgjues dashur për të nacin e temën edhe t'jujën. Rrona Nishliu kënë studio. Na këthemi pas pak ju boni që atë boni. Frekuencën mos e ndroni edhe vim me pjesën e fundit.